Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mirë se po takohemi në emisionin e radhës me udhën e shkronjave të Kur'anit. Kjo emision shpejt dhe lehtë për të mësuar Kur'anin, leximin e bukur të tina, do të na shërbejë gjithë neve të cilët jemi duke ndjekur hap pas hapi derisa të përfundojmë së bashku me ndihmën e Zotit Madhëshëm. Shkronjat e Kur'anit janë shkronjat më të bukura të një alfabet të cili Zoti Elshanu ka zbukuruar fjalën e tina me të. Për këtë edhe besimtarët e lexojnë, e këndojnë Kur'anin bukur, ashtu si kurse ka zbritur nga Allahu Gjellëshanu për mes Meleku Gjibril tek pejgamberi alaihi salatu wasalam. Dhe ne me leximin e Kur'anit e adhurojmë Allahun e madhnushëm. Sot së bashku do të marrim dy njësi të reja më singule. E para është teshdidi. Teshdidi nuk është shkronjë, por është një shenjë e cila vendoset mbi shkronja. Në gjuhën arabe, teshdid do thotë shtrëngim. Pra, shtrëngim i shkronjës gjatë shqiptimit të saj. Teshdidi të gjithë neve na lecon të lexuarit të Kur'anit. Pra, na lecon edhe shqiptimin e shkronjave të Kur'anit. Ka thot të shtidi, kur dy shkronja janë të njëjta, për shembull kem dy dëja, sikur se kem të ilustruar në ekranin ton, dy shkronja dë, njëra pas tjetërës, shkronja parë ka sukunin dhe e dyta ka zanore. Në këtë rast, shkronja e parë shkrijet në të dyten dhe atëhere bëhet një shkronjë. Dhe kjo shkronjë, e cila është tash vetëm një dë, e merë të shtidin duke u shqiptuar radde. Edhe njëherë, radde. Vazhdojmë të shembulli i dytë. Të shembulli i dytë, kem dy theja, dy shkronja, tha, e para ka sukunin dhe e dyta ka zanore. Tash vjen të shtidi, i cili e eliminon njërë shkronjë, dhe shkronja thë jetë vetëm, por tash me të shtit duke shqiptuar në këtë form bethe, edhjëherë, bethe. Shembulli i tretë me radhë është tek fjala rabbi. Atu kem pra shkronjen b, e cila pra ka sukun e para dhe dyta ka zanoren kesre. Dhe tash njëra eliminohet, jetë vetëm njëra bë, e cila mirët, pra e cila e mërë të shtidin, dhe shqiptohet në këtë formë. Rabbi, rabbi, shembulli i fundit, ilustruar pare jush, në librin që e keni, edhe ju, thot, është thebëbit, ka nërë dy bëja, e para më sukun, e dyta më zanore, kjo e para që më sukun, pra shkrijet në të dytën dhe kjo e mërë të shtidin, duke u shqiptua në kësi forme. Thebit, e shtrënguar pa. Thebit, pra të shtidi, sukur se e vrejtëm, është një shenjë që vendoset bi shkrojnë, por që shqiptohet shkronja me të e shtrënguar. Do të marrim shembuj tash të ilustruar në vijim, së bashku dhe të lexojmë dhe do të kemë edhe më të lehtë pra shqiptimin edhe kuptimin e kësaj njësie më sinore. Për cilë, tu the bitu, edhe njëherë, tu the bitu, këtu, tek shkronja ba, do dhe të shtidi, por këtu do të japim edhe një sharim të lehtë. Teknikisht, kjo ija e cila është e vendosur nën të shtit, do duhej të ishte nën bë. Por në pamundësi teknike që të regulohet, atëre ne po detyrohemi të japim këtë sharim, për ndrysh, kesreja do duhej të ishte nër shkronjen bë. Dhe nuk do të jetë ndonjë problem i madh, ne do të jemi së bashku me juve dhe jemi këtu për t'ju ndihmuar juve që të mësoni leximin e Kuranit bukur. Edhe një herë, tu thebitu,
bitu, shembulli dytë, bethse, po e freni qysh po shtrëngohet, shkronja kur gjendet me të shtit. Të bet, shembulli tretë pra, në këtë resht, të bet, ju kërkoj falje, ato është të bethe, të bethe, nuk e vrejta në ekran, pra shembulli tretë është të bethe, vazhdoj me shembullin e katërt, të radu, vazhdojmë tutje, we buthira, budden, edhe njëherë, budden, tek shembulli para fundit, kemë shkronjen dal, shkronjen ra, edhe shkronjen të rumbullakt, ta, dhe lexojmë kësi forme, durratun, edhe njëherë, durratun, pra shkronja ra, kur ndodhet me të shtid, ajo shqiptohet ra. Shkronja ra, kur e ka të shtidin, ajo shqiptohet pra ra. Durratun, dhe shembulli fundit, në këtë resht, tu zewidu, edhe njëherë, tu zewidu, shumë bukur. Të vazhdojmë me shembuj tjerë me reshtin vijues. Bidherratin, zerratun, eddebe, therrabe, wedethir, tedarrabe, tudabbir, reshti i tret me radh, weddede, teazzaze, dherratu, uruzin, Tu ka ardhur të ndini in, pra, kanë ardhur nën të shtit, pra ajo lexohet in, sikurse e sharova dhe më herët, pra teknikisht do duhej të ishte nën shkronjen z, por ja që, pra ky është një lëshimi i lehtë që nuk është ndonjë problem madhë, por ne gjatë tërkohës do t'jemë së bashku edhe do t'ju shtrojmë të gjitha shembujt, insha Allahu Teala, sakt dhe drejt. Edhe njëherë, uruzin, weddet, dubben, teberraze, bibettetin, vazhdojna me tre shembujt e fundit, tuzeb, Bibu, bitezerrubin, tedebburun. Pra, kjo njësim si more, të shdidi, përfundon me këtu, dhe, sigur se kuptua, të shdidi do në tëtë shtrëngim i shkronjes, kur a i ndodhet mbi shkronjën përkatëse. E ju jatë mbetet që ta përsërit një dhe pak këtë njësim simore dhe pastaj të vazhdojna edhe me njëmsin tjetër vijuase. Shkronja e radhës është shkronja nun. Shkronja nun. Sikur se e këmë thënë gjuhën arabe se cila shkronja ka edhe emrin e saj. Dhe nga ky shkak sot ka ardhur shkronja nun e cila është e ngjashme nga natyra e saj me shkronjan ba, ta,
tha, por se në kjo ka vetëm një pik lartë. Format e saj, kur është vetëm, sikur se për shenjën ekran, në fillim, ka një pik lartë prapë, në mes, pra lidhe në të dy krahët e saj, edhe në fund, pra ka këtë pjesën e përpara e cila e shërben, të lidhet me shkronjat që vinë para. Shkronja nun është një tingull i lehtë, pra shqiptohet lehtë, sikur se shkronja në tekne. Të fillojna, ta lexojmë së bashku shkronjën nun. Ne, ni, nu. Edhe njëherë, shkronja nun, kur ndodhet me fetha, ne, kur ndodhet me kesre, ni, dërso kur ndodhet me dame, nu. Ne, ni, nu. Vazhdojnë tutje. En, nun, bin, nen, dun, benin, en, edhe inne, pra ka ardhur me të shtit inne. E po shohim si po e shtrëngojmë të shqiptuarit inne. Kjo është shkronja nun dhe format e saj dhe ky ishte rreshti i parë i ilustruar në librin të cilin ju po e ndiqni para vetes. Vazhdojmë me shembuj tjerë të ilustruar tek shkronja nun. Unë do të lexoj para, ju do të përcillni pas dhe t'i ushtrojmë së bashku shkronjën nun, por edhe shkronjat cilat i kem mësuar para parkesh, nga se cila shkronjë do të lidhet me shkronjën vijuese. Ibnun, bi idhnin, shkronjat të kjo shembulli dytë, ka shkronja ba e para e fillimit, ka ardhë e lifi, i cili është lidhë me shkronjën ba, pasaj ka shkronja dhal me sukun, dhe shkronja nun në fund me të nvinin in. Bi idhnin, vazhdojmë tretën me radhë, we ne bedhe, bi bintin, edhe njëherë këtë, bi bintin, tutje, edhnebe, dhenben, tutunen, ne weddu. Shumë bukur, vazhdojna me rreshtin vijues. Udhunun, ubnetin, bi bedenetin, edhe një herë kësë fjallë, bi bedenetin, inne, erneben, intedebe, benderan, dhe fundet e këti reshti, deranetun. Vazhdojmë, reshtin e tretë në ekran, të cilin një duke shikuar dhe duke në përcjellur. Ernebin, nibërun, tenebetin, tunbetin, ibneten, in nebeze, enbeze, dundunun. Dhe shembulli i fundit i ilustruar në fjalët
në rreshtin pra të fundit të kësaj njësi jemësimore, është tërë benetun ve zem teratin në thebitu enbete teubeten teubetin. Edhe njëherë, se gabova, aty është të nvini in, të shkunja tapra, teubetin endhir. Dhe fjale e fundit të eksaj njësi jemë simore, binubuetin. Edhe njëherë, binubuetin. Kjo ishte shkonja nun, duke lutur Allahun Gjeleshanu që të kemë kuptuar të dy njësit mësimore për ditën e sotet, për këtë emision, dhe lusë Allahun Gjeleshanu që t'ju shpërblej me të mirët e tina, t'jetë Kur'ani dërmjetësues për neve të gjithve në ditën e llogaridhënjes, ku do dalim para Allahu Gjeleshanu, se cili veç e veç për t'u pyetur se për çfarë ne kemë vepruar në këtë dunja. Për këtë, pejgamberi alayhisalatu wassalam thot, agjërimi dhe Kur'ani do të ndërmjetësojnë për robin në botën tjetër. Lusim Allahun Gjeleshanu që edhe agjërimi, por edhe Kur'ani të jenë ndërmjetës për neve në botën tjetër kur dalim para Allahu Gjeleshanu me dhe në logari dhe të jenë tash faktar që neve të na vendosin në gjenetet e Allahu Gjeleshanu. Deri në takimin tonë të ardhshëm, mbetshi në përkujdesin e Allahut. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.